Trupat izraelite tani po veprojnë brënda qytetit të Gazës, deklaroi kryeministri Benjamin Netanyahu, i cili tha gjithashtu se ata kanë vrarë mira terorist nga lart dhe në tok. Ndërkohë, dhjetra civilu evakuan në pjesën jugore të enklavës gjatë një pauze humanitare 4 orëshe të caktuar nga forcat mbrojtëse të Izraelit, disa njerëz mbanin flamuj të bardhë duke sinjalizuar shpresën e tyre për një kalim të sigurt. Izraeli është nën presionin ndërkombëtar në rritje për të shqyrtuar një pauzë humanitare në fushatën e tij kundër Hamasit në Gaza. Ushtria izraelite këmbgul se nuk do të ketë armë pushim dhe është i përgatitur të godas grupin militant kudo që të jetë nevojshme, duke përfshirë infrastrukturën civile nëse Hamasi po e përdor atë. Numri njerëzve që u larguan nga rripi i Gazës përmes Egjiptit u rrit në 500 një ditë pas hapjes së vendkalimit të Rafah përmes Egjiptit. Evakuimi përmes këtij pikë kalimi ishte pezulluar të shtunën dhe të dielën pasi një ambulancë që po shkonte drejt Rafahut u godit nga një sulm ajror izraelit. Burimet e sigurisë egjiptiane thanë se Egjipti po e vazhdon trysnin për rritjen e ndihmave dhe karburantit, si edhe sigurisë për ambulancat në rripin e Gazës. Ndërkohë, BSHA-ja ngriti alarmin për kushtet e vështira të mjekëve dhe pacientëve, pasi thanë se shumë operacione në Gaza po kryen pa anestezi. Asgjë nuk e justifikon tmerrin që po durojnë civilët në Gaza, tha zëdhënësi i OBSHA-s Christian Lindmeier gjatë një konference shtypi në Gjenevë, duke theksuar nevojën e tyre të dëshpëruar për ujë, karburant, ushqim dhe akses të sigurt në kujdesin shëndetësor për të mbijetuar.